Emigrantët që han kafë shtëpiake, demokratët në favor të vrasjes të foshnjave të porsalindura, Izraeli pushon së ekzistuari në një presidencë të mundshme të Kamala Harris, kandidati republikan për president Donald Trump bëri shumë pohime të tilla, të reme ose ekstreme, gjatë debatit të së martës me zëvendës presidentin demokrate Kamala Harris, duke detyruar moderatorët që të ndërhyjnë për korrigjim. Deklarata më e habitshme ndoshta ishte ajo për emigrantët nga Haiti në Springfield, Ohio, që sipas Trump po vjedhin kafshët shtëpiake të banorëve ose po kapnin kafshët e egra në parqe për ushqim. Ata po han qent. Njerëzit që hyjnë në SBA po han macet. Ata po han kafshët shtëpiake të njerëzve që jetojnë atje, tha Trump gjatë debatit. Harris qeshti dhe tundi kokën. Moderatorët ndërkohë thanë se nuk ishte raporte të besueshme për këtë pretendim. Trump kundërshtoi duke thënë se kishte parë intervista televizive të njerëzve që thonin se qentë e tyre ishin vjedhur dhe ngrënë. Shtëpia e bardhë tha se komentet të tilla synonin të përçanin amerikanët përmes gënjeshtrave dhe se bazoheshin në racizëm. Trump po ashtu tha se miliona emigrantë po derdheshin në Shtetet e Bashkuara, nga burgjet dhe institucionet e huaja mendore. Ata po pushtojnë qytetet, ata po marrin ndërtesat, ata po hynë me dhunë, tha Trump. Por në fakt nuk ka asnjë raport për emigrantë që organizojnë ndonjë pushtim të dhunshëm të qyteteve amerikane. Disa nga pretendimet e Harris u ekzagjeruan ose u kundërshtuan nga Trump. Megjithëse verifikimi nuk tregoi mosprëputhje të mëdha në deklaratat e saj. Në një rast Harris citoi Trumpin të thoshte se do të kishte gjakderdhje nëse ai nuk zgjidhej, një referencë për një fjalim të marrë si 2024, që ai mbajti në Dayton të Ohios. Trump përsëriti gjithashtu një pretendim të rrem që ai e ndan shpesh në mitingjet e tij, se demokratët janë aq ekstrem për të drejtat e abortit saqë ata mbështesin vrasjen e të porsalindurve. Më vonë gjatë një diskutimi për lindjen e mesme, Trump tha se Harris urren Izraelin. Nëse ajo do të zgjidhet presidente, unë besoj se Izraeli nuk do të ekzistojë brenda 2 viteve nga tani, tha Trump. I gjithë vendi do të hidhet në erë. Izraeli do të zhduket.